ndryshe. Ja, sigurisht, ndryshe do të bëjmë. Mbas kësaj stafete që bëm një këngë për ty, Adi mori shkopin flamurin e ndryshës në dorë. Mbasi kaloi 5 male me gur, 4 quhet. 4 stafen, shkop në shkop. Ul përballë me, sepse sot do flamë ndryshën, vinin e kemi matan xhamit. Alizin e kemi matan xhamit gjithashtu, por Visjan nuk e kemi këtu. Visjani ku ndodhet? Visjani ka një detyrë shumë të rëndësishme që e kemi nxjerrë jashtë studios. Pra në telefon pa tjetër me të gazetari të rrenit të ndryshe. Më sot gazetari të rrenit si ka pas emre gazetari të rrenit ku kemi qënë ke e emision tjetër në si ka pas emre edhe kameramani kemi gjithë këtu apo jo? Por në mënyrë të zanë do përshëndetim të gjithë ata që janë në rrugë, ata që janë për makina, sepse sigurisht tani për vërtet është nxehtë, është trafiku ka rënë pak sepse njerëzit kanë filluar të shkojnë më shpejt nëpër shtëpi, nëpër shtëpi të tyre. Është desha në orën 6 sigurisht ka filluar. Çfarë desha është si? Gjorgji Turqi. Gjorgji Turqi. Unë jam me Turqin, nuk diskutoj atë. Tjetër me Turqin jemi. Mirë, aq vapur sa edhe kameramanët i trohim dhe vëmendje janë me të shkurtra, kanë me të shkurtra. Është jashtë etikës së veshjes së studios po pak. Çuna, mi me të shkurtra, po vetë kuqe. Ti bie sy. Se vetë të kuqe zeza. Shkurtra zeza domethënë. Ne të sot në ndryshe do jemi sigurisht për 2 orësh deri në orën 20:00, por do të kemi në orën 19 një dialog shumë interesant, një gazetar, një moderator dhe çfarë është tjetër Blendi? Zgjuesi i shqiptarëve. Zgjuesi i shqiptarëve. Ai që zgjon shqiptar. Ai që zgjon. Ai që thos shqiptarëve, "Wake up! Wake up!" Blendi Salaj do jetë me ne në orën 19:00 për një intervistë ndryshe nga çdo herë tjetër. Edhe për sot Salaj, si çdo të martë, distileria ndryshe. Distilleria ndryshe. Do t'ju ofroj një pije fantastike edhe këtë të martë pra. A sa mirë. Çfarë si kemi pije? Absinth. Absinth? Absinth. Ç'do thotë kjo absinth? Absinth nuk e njeh pijen? Jo, absinth nuk e njeh. Kim pije fort, çu po e pije bash. Absinth? Është pije kështu nga ato londinezët, kështu nga ato. Londinezët, po. Është whisky apo çfarë? Jo, nuk është whisky, është një nga pijet më të forta që po e pije atë vetëm një teke. Unë që kam gjetur një pije se dikam të pije. Absinth? Absinth nuk e di. Mësoje këtë pra. Ja pra. Emisioni ndryshe kam ty. Emisioni ndryshe është absinth. Kështu që do i fusim nga absinth sot të gjithëve. Do të gjithë një shot absinth. Edhe të shohim se si do ndryshoj jeta jonë për 2 orë. Edhe një raportim tjetër ka të bëjë me telefonatat kurs. Ideja do të jetë tu pas pak si gjithmonë do të kemi po dhe mund mos ket. Pse e bën? Pse na e? Ashtu ta themi. Ja se erdhi ajo. Si e bëjmë ne? Çaj idiot jam unë, valla. Idiot. Idiot lin. Çaj idiot lin nuk bësh. Idiot lin nuk bësh. Ti mi lind, po dhe bësh. Gjithsesi, idiotësia jote na pëlqen shumë se ka një vetë lart intelektual. Idiotësi, idiotësia e zgjuar. Intelektuale. Intelektuale. Akademike. Idiotësi e kulturuar. E kulturuar. Gongu. Ra Gongu sepse na duhet Toni Gongu muzik tani Toni Gongu. Toni Gongu. Toni Gongu. Një këngë që ka zgjedhur vini në këtë ditë të nxehtë vere, por do të themi vetëm pas pak sepse do filloj Adi me gjithë mjeshtrinë e tij. Dhe bën shumë mirë për që the për Eden se sa po hyr. Mirë, mos harrojmë është vetëm 18 oqës qershor. 18 oqës qershor, vetëm 8 me qershor domethënë. Edhe sa ditë na mbesin, gjithsesi do flasim edhe pas pak do flasim edhe për gjithë tifozdikun që bëm në Gjermani unë me Adin. Po, sa. Por ai gjë interesante që na ndodhi aty, e ke pasur pas ditës. Mirë, mos largoni nga ndryshe nga Top Albania Radio. Do mendosh se është. Kjo muzikë kaq verore mo vino nga gjete, di nuk doja që të mbylli tani kjo gjëja, sesa më duket sikur po ikja një ukdhë me këtë muzikën që shoqëroi tani. Ça, më thuaj çik titulli se s'kam syzet. Kjo është Waki. Waki? Waki. Ah, Waki. Po mos Waki. Waki. Mnaki. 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 Bëj extension këngës së vinos, zgjatë pak. Zgjatë pak. Ndërkohë, ju lemërojmë që jemi ndryshe, jemi sot e martë dhe deri në orën 8 do jemi këtu bashkë në Top Albania Radio me këtë zë të bukur që ka Ad Pojana, me atë muzikë bukur që ka bariton, bariton. E vin Xhixho edhe me ato zë të bukur që ketë ai që do na marrë telefon. Gjithsesi, mund t'ju themi që pas pak ne do kemi Edea në studio, do kemi dy telefonata kurrë që kemi planifikuar, 2-3-4-5. Po ti në mumin janë dy, domethënë. Ka kërkesë. Plus që në orën 19:00 do vi Blendi Salaj në intervistë ndryshe nga çdo herë tjetër. Do shohim sa një anë tjetër të Blendi besoj sot, ha? Si mendon ti?
Si gjithmonë ndryshe ka ato cilësin për ta zbërthyer ndryshe personazhin. Ndërkohë ju gjeni për makina, uleni pak shpejtësinë, normal që keni sepse do vihet ideja pasaj dhe do keni një gjë shumë interesante në telefonatën kurth. Kush do kurthohet sot, do ta marrim vesh vetëm pas pak. Mirë, diçka kam unë me Salën për të sqaruar, sepse Sala ka bërë shumë burë, bardha çka. Kam bërë bushkone bardha. Duhem si seksi, si Davidi aty, a? Duhem pak si Davidi. Vetëm se nuk e kam allatet jashtë. Një lajm që vjen nga Vatikani. Nga Vatikani. Papa Francesku ja është një serioz. Me italinish, afër italisish. Papa Francesku ka padur para pak ditësh një takim me gjithë komedianët më të famshëm italian dhe internacional. Vërtet? Po. Shumë interesante. Kam mbledhur gjithë komedianët nga gjithë bota. Edhe ajo që bëri shumë përshtypje ishte që në përfaqësinë shqiptare ishin dy politikanë. Këçi që shumë. Shumë bukur ishte. Po do të thonë këta i kanë vënë në radhë pasi këta janë komedianë më të fortë besoj në rajon. Po patjetër. Edhe më gjë. Bëj më qesh. Mirë, unë shpejt kam një material për të lexuar, kështu që unë kam nevojë. Është lajm apo si letër, gjys letër po edhe një. Ta dim si ta bëjmë letër, letër. Letër. A do të bëni gati për Silvin? Si këtë mirë tëmbël baje po? Ju ftojmë të ndiqni rubrikën Letra nga populli. Interpreton i madhi Adi Pojan. Faleminderit, faleminderit. Të lutem. Ne jemi se janë të ushtive dhe ju them shëndet. Edhe këto temperatura të kondicionerit të shtin Robi. Në fakt, vërtet je bën këtë apo është në efekt zanorke? E bëj unë ola. Po si e mban deri momentin? Sa i saktë. I kam hap folder. Është ngon, i kam bën. Edhe ngris vetëm pa kën. E kam hap folder. Hap pak folder në vetë fillimi. Në opsionin pending. Pending. Po djep error her pas hera apo jo? Ja. Ska se të ndodhi ndryshe. Një djema pas kardhë shumës me gjithë ato leta dyve dhe visjani, kështu që po flas vetëm Sani, por kemi edhe vinin këtu. Kemi edhe vinin djema, la djema dhe kameraman atë si. Gari. Mirë, djema sot jetojmë në epokën e klikimeve. Patjetër. Klikimi sot është kthyer në kryefjalën e jetës. Sigurisht. Njëri i paklikuar është njëri i harruar, thot një shprehje latine. Për klikimin sot po ulim breket njerëzit. Më vjen ai shumë lodhen sa po i bim brek. Vjen më mëshive pas ka thonë dhe latini, çe sa po. Një njerëz pa klikuar është një njerëz i harruar. Është tamam, ha? Tamam ka gjë. Kjo mbas sa viteve do jetë si kështu. Filan filozof ka thënë kështu. Tu thafshin klikimet. Është mallkimi ditëve të sotme. Mallkimi ditëve të sotme, tu thafshin. Gol Turqia. Atë Turqia pas ka bër gol për ditë u gjeni rrugën e rrugët i. Gol Turqia. Gjergji Turqi 0-1. Apo është Turqi Gjergji. Turqi Greqi. Turqi Gjergji 1-0 atë. Mirë, ne kthehemi në material. Do të hapshin klikimet është mallkimi ditëve që jetojmë. Një mallkim njerëj këtu që ka hyrë fort në fjalorin ton përditshëm. Dhe të pushtuar nga klikomania e kësaj kohe, njerëzit po përballen çdo ditë me këtë nevojë etike edhe në jetën e tyre private, Sale. Po, është vërtet kjo. Sot dhe një marrëdhënie çift matet me klikime. Si? Më klikoj një herë, të klikoj dy herë. Do më klikosh pak? Si me klikime ti? Si, më jam shumë me klikime. Sot dashuria matet me klikime. Dhe dashuria matet me klikime. Dhe me që jemi këtu, po ju sjell një ngjarje të jetuar e treguar nga një djalë dëshpëruar që quhet falë, të lecë për njërë, sa. Po, se kalon dhe sytë dhe ty. Jo, nuk kalon dhe sytë, po në duke të siemër, nuk e dija. Qitfut në seri. Qitfut në seri. Mësë është qitfut në seri, ja, ja. Është, është bulliste kjo, është gati-gati raciste. Ja, qitfut. Qitfut, nëzirë dhe fut. Qitfut në seri. A, kam lecë duke për njërë. Nisë, më për lecë duke si shkarë. I cili punon në Klik Expo Klik. Zero Turqia. Po çfarë bën hapi portën Gjergjia? Çfarë bën kështu? Ela var. Jam një djalë sot që kam pa kohë. Jam një djalë që shezë basma. Jam një djalë që kam pa kohë i dashuruar me vajzën që po jetoj sot. Do të rjam fjalë. Por kam rënë në hall të madh, si më ka detyruar që gjatë marrëdhënies seksuale do të pyes vazhdimisht, "Hë, si po të duken klikimet?" E detyron ajo. I thot ajo, "Hë? Ah, ky gjatë aktit, ti thotë se si duken klikimet?" Gjatë aktit? Po. Gjatë seksit? E pyet për klikimet? Po. Duhet ta pyesë ky atë. Atë si duken klikimet e mia? Po. Ai thot kliko çik më shumë. Të bën klikimet
Yes. Ka raste që më thot, nuk e kesh, por së fundi më çmendi duke më thënë, je dobët fare. Ke rënë shumë nga kikimet. Nuk po di si t'e bëj pasi edhe pse para çdo akti nxjerr foto me Kakaleca dhe Aragosta, prap klikimet janë dobët, më thot. Ajo. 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 E bëta një ditë mërzitur me. Nëse këtu, do të thon korrelacioni i këtyre është për gjë tjetër, nuk është ka bëj me klikimet në Instagram edhe në për. Ja, jo. As pas ka bëj me klikimet. Okej. E bëta një ditë mërzitur dhe i thash, më thuaj moj se çfarë të bëj se më hoqë trurin. Bli, më thot, klikimet. Ja, më jep mua 1000 euro dhe brenda një ore ta rrisim. Po të pagush rritë klikimet. Kështu që anulloi golin e dytë. Anulloi is offside. Vari anulloi golin e dytë të Turqis. Nuk e di pse u bëm si emisioni top si Glendi në Albani këtu. Po gjithsesi do informohen edhe këta që bëran ndjekën sepse diskutohet që gjithsesi më pëlqen shumë sepse Selbi ishte shumë i mirë. Duhet paguash që ta rrisësh. Klikimin, klikimet. Që jo, nëse do një klikim të mirë, paguaj. Mund mos jesh natyral në këtë rast, por që ti jesh sforcuar si profil. Por ama duhet të paguash disa klikimet. Gjithsesi ne do të takojmë vetëm pas pak sepse do vije Dea. Domethënë kemi pak muzikë, pak publicitet, vjen Dea, pak telefonat kurs, pak, dhe pastaj pak intervistë në 19, pak klikime në fund. Pak klikime në fund edhe të rrisin çdo gjë që mund të rritet. Okay. Mos u largoni nga ndryshe nga Top Albania Radio.